Gimnazistët e kolegjit turk Mehmet Akif do të protestojnë para Ministrisë Arsimit për të kundërshtuar vendimin për mbylljen e këtij institucioni arsimor. Protesta do të zhvillohet ditën e nesërme më datë 26 shtator në orën 10. Pas Ministrisë Arsimit, ata do të marshojnë drejt Kryeministrisë. Tre ditë më parë, qeveria vendosi mbylljen e kolegjit turk në Tiranë Mehmet Akif Ersoy. Ky institucion funksiononte në Shqipëri që nga viti 1996 dhe është ndër të parat shkollat e mesme e private të hapura në vend pas viteve 90. Vendimi i qeverisë ngarkon kolegjin që të mbulojë të gjitha shpenzimet për kryerjen e procedurave për transferimin e nxënësve. Gjithashtu, në vendim, kolegjit i kërkohet që të kthejë pagesat e kryera nga prindrit për pjesën e papërfunduar të shkollimit.